Miqtë nderuar, përshëndetje, është kjo magazina e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, Imazhi. E di që të gjithë i kemi sytë dhe veshët nga Çekia sonte, sepse atje në orën 20:45 do të luaj Republika Çeke kundër Kosovës, një ndeshje e jashtëzakonshme dhe shumë rëndësishme për Kosovën. Sonte mund të bëhet një hap gjigant drejt rrugës për në kualifikim në Evropianin e ardhshëm, por në këtë emision nuk do të flasim për këtë ngjarje shumë të rëndësishme. Kemi diskutuar dje, por do të ketë një edicion special sonte në Radio Televizionin e Kosovës dhe do të transmetohet po ashtu ndeshja në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, emision para ndeshjes dhe pas ndeshjes, por ne këtu do të flasim sot për sektorin privat, që është në hall të madh. Punëtorët e këtij sektori në shumicën e rasteve janë pa paga, janë pa pushime të rregullta dhe me gjëra jo krejtësisht në rregull çfarë duhet të jenë. Është paralajmëruar për javën e ardhshme se disa sektorë të ndërmarrjes private, punëtorëve të sektorit privat do të mbajnë greva dhe protesta, por çfarë mund të arrihet me këto dhe si mund të ecë përpara sektorit privat në këtë fushë, do t'i flasim të gjitha këto me zotin Yusuf Azemi, që është kryetari i sindikatës së sektorit privat. Zoti Azemi, mirë se erdhët. Mirë se jam. E di që po flasim sot për këtë temë, por e përmenda me qëllim atë çfarë na pret sonte në Çeki, ndeshja mes Kosovës dhe Çekisë atje, nëse edhe ju jeni në ato etha apo ju ka kapluar krejt çështja e asaj, me çfarë merreni? Edhe po të mos më bën se këtë pyetje, unë deshta që të shfrytëzoj rastin dhe ekipit ton të kemi një rezultat të favorshëm për cilin na fut në një kampionat të më të tjeshme. Do të thotë urojmë që sonte pas orës 11 festojmë gjithë së bashku. Dëshira ju. Urojmë që kjo të ndodhë dhe të ishte një diçka e jashtëzakonshme. Po ti kthemi asaj për çfarë ju kanë ftuar. Ju keni pasur sot një takim të sektorit tuaj, të sindikatës tuaj, janë marrë disa vendime që javën tjetër disa pjesë të sektorit privat të protestojnë dhe të hyjnë në greva duke kërkuar rritje pagash. Çfarë saktësisht vendoset sot? Sot ishte një ditë, po themi kështu, për sindikatën dhe punëtorët, një ditë që unë mund ta quaj një ditë e madhe, për cilën ne për të ardhur deri te ky vendim është shumë normal që kemi punuar me një periudhë bukur gjatë, duke dialoguar, duke komunikuar me pronarët e kompanisë, duke dialoguar me institucione të ndryshme, të cilat pronarët e kompanive kanë kontrata konkretisht me Komunën e Prishtinës, me Rektoratin e Universitetit të Prishtinës dhe me qendre studentore. Fatbarësisht, do të thonë, ende pa hyrë në takimin e sotëm nga Komuna e Prishtinës na erdhi një lajm që mund të themi një lajm i mirë, që punëtorët e sektorit privat, të cilët janë kontraktual me Komunën e Prishtinës, kërkesa jonë ka qenë që nga viti 2018 dhe kemi kërkuar rritjen e pagës 4%, është rritë dhe paga në sektorin publik. Deri më tash, pas shumë shtyrjesh, pas shumë presionesh, në farforme, shpeshherë janë pozicionet lakmueshme të dy palët. Megjithatë, ne falenderojmë Komunën e Prishtinës, gjithësisht Shpend Ahmetin me bashkëpunëtorë që 20 minuta para takimit na u konfirmua zyrtarisht se Komuna e Prishtinës është e gatshme që këtë pagë që kemi kërkuar na 4% të jetë një rritje dhe kjo rritje do të jetë rritje retroaktive që nga muaji janar i vitit 2018 e deri faktikisht domosdoshmë në fund këtë muajit, dhe në shkresën të cilën shkruan thuhet se të gjitha këtë rritje, të gjithë punëtorët e sektorit privat, gjithsesi domosdoshmë këta të cilët ne kemi bërë kërkesë që të ketë rritja e tyre do të pasojë në fund të këtij muaji, gjithsesi paga e nëntorit, këta punëtorë do t'i merr përpas pagës që do të kenë 250 euro, do të kenë një pagë shtesë ose një grumbullim i mjeteve të cilat kanë qenë që nga janari vitit 2018 deri më sot. Flasim për punëtorët e këtyre tre ndërmarrje, apo që kanë marrëdhënie kontraktuale me këto 3 kompani. Nuk janë 3 kompani, ka më shumë kompani, po flasim me gjitha ato kompani që Komuna e Prishtinës merr shërbime nga punëtorët e kompanive të shkollave, kompanive të qendrave mjekësisë familjare e të kompanive të sigurime fizike, domthonë në bazë të shkresës që na është ofruar sot, pagat e tyre do të jenë me një rritje 250 euro në fund të këtij muaji. Megjithatë, kjo është një kërkesë për cilën ka qenë kërkesa e vitit 2018 dhe në një farforme po themi falenderojmë për një farforme lëvizjen pozitive që ka bërë Komuna e Prishtinës, por megjithatë kërkesa jonë është që paga duhet të jetë 350 euro për këta punëtorë të këtij sektori, sepse janë të diskriminuar në çdo formë me një pagë 200-250 euro nuk mund të mbijetojmë.
dhe bëjmë apel komunës Prishtinës që mos nënshkruaj kontratë me asnjë kompani me një shumë të pagës 250 ose 300 euro, sepse paga e këtyre punëtorëve do të jetë minimumi 350 euro dhe kemi kërkuar mënyrë decisive që ligji i punës dhe marrëveshja kolektive duhet të zbatohet me përpikëri. Ne kemi kaluar si kemi kaluar deri më tash, por megjithatë që nga 1 janari vitit 2020, po shpresojmë që dhe inspektorët e punës do të jenë më aktiv dhe tani tutje këta punëtorë duhet trajtohen ashtu siç e meritojnë. Po, paga minimale është tjetër. Kemi kaluar mbi horizontin e pagës minimale. Si keni kaluar? Kemi kaluar sepse është shumë e vërtet që paga minimale që nga viti 2011 nuk ka lviz, dhe nëse e marrim në mënyrë të themi kështu retroaktive që ka pas obligim qeveria e Kosovës që pagën minimale për çdo vit të arrijë spakut për 10%, andaj vjen kjo paga që paga këtyre punëtorëve duhet të jetë 350 euro. Megjithatë, tani nuk është pronari i kompanisë, nuk janë institucionet ato që qesin kushte. Ato që qesin kushte janë punëtorët me organizimet e veta sindikale. Përkundër komunikimit sot që kom komunikuar që këtë vendim e ja kom ofru kryetarëve të shoqatave, ata e kanë thonë decidivisht. Faleminderit për lëvizjet pozitive që i keni bë. Kjo kërkesë e jona ka qenë kërkesë e vitit 2018, por megjithatë kërkesat tona janë të vitit 2019 që paga jon duhet të jetë 350 euro dhe tërheqmi vretin edhe komunës Prishtinës, edhe rektoratit të Universitetit Prishtinës, edhe qendrës studentore, këto kompani që i kemi pas sot prezent këtu, që të mos guxoj dhe të nënshkruaj një kontratë nën shumën 350 euro, sepse ne do të jemi ata të cilët Mirë, po si do ta ndaloni këtë? Ju thoni të mos guxoj. Po them kushtimisht një farë lloj kërcënimi. Si mund ndalohet kjo? Mos të konsiderohet si një lloj kërcënimi, po si një farë lloj tërheqje e vretjes. Sepse nëse një rektor i një universiteti merr pagë 20 herë më të madhe se sa e një punëtori të thjeshtë, po pajtohem me ju që s'është në rregull dhe është diskriminuese. Po si të ndalohet kjo? Si të bëhet paga më e lartë? Kjo do të ndalohet sepse këta punëtorë janë në farë forme edhe punëtorë institucional. Punëtorët që kompania i menaxhon sot janë punëtorë të rektoratit. Punëtorët që i menaxhon qendra studentore janë punëtorë të qendrës studentore. Andaj, gjithherë duke u bazuar në ligj dhe në obligimet që kanë kontratat ata, më kënd kanë kontratat. Faktikisht do të thotë që mas pari këta punëtorë jashtë ligjshëm i kanë prunë në këtë pozicion që i kanë. Unë personalisht kam hulumtuar në Ministrinë e Administratës Publike dhe ata decidivisht ta kanë thonë. Gjitha punëtorë që janë në këtë pozicion janë punëtorë të cilat i kanë keq përdorur, i kanë keq trajtuar dhe ne me ngulëm tash kërkojmë që këta punëtorë duhet të kthehen në pozicionet që kanë qenë. Këto transformime janë bërë për interesa individuale, sepse në këto transformime kanë përfituar njerëzit individual, po tash me që kemi mbështetje ligjore, këta punëtorë duhet të kthehen në mënyrë graduale në institucionet të cilat kanë qenë më herët. Në punës të kujt do të jenë ata punëtorë? Në punës të kujt do të jenë? Ata duhet të jenë punëtorët e komunës Prishtinës, punëtorët e qendrës studentore, ata punëtorë duhet të jenë punëtorë të rektoratit të Universitetit Prishtinës, aty ku kanë qenë më herët. Mirë, vetëm ta sqarojmë, mbasi deri diku po e kuptoj. Këto institucione janë institucione publike. Po. Për cilat po flensi. Punëtorë privat brenda sektorit, brenda institucioneve publike, ligjërisht si mund të funksionojë kjo? Përveç kompanitë jashtme që marrin shërbime për të kryer në institucione publike. Po të njëjtat shërbime kryhen çish kanë kryer këta punëtorë më herët. Vetëm se këta punëtorë kanë qenë kontratë po pyes. Kontratë, këta punëtorë realisht edhe sot asaj dite kanë kontratë me institucionet që i përmenda. Por megjithatë punëtorët në mungesë të organizimeve, në mungesë të diunisë dhe për momentin kanë transferuar tek kompanitë private. Në momentin kur ta nxom një institucion i jep në shërbim një kompani me kryer shërbimet e veta, në mënyrë automatike ai jep edhe listën e punëtorëve sepse i thotë këta punëtorë duhet të jenë patjetër në listën e kompanisë tonë. Domthonë kjo është çështje ligjore për cilën unë nuk kam çka bisedoj, dhe është çështje që me të vërtetë jemi vanuar pak a shumë, është vanesa është bërë për shkak se punëtorët nuk kanë qenë në nivelin e duhur. Tani kemi arrit në shkallë, kemi arrit në zhdërvjellësinë, edhe kemi arrit që të zbulojmë ligjshmërinë e trajtimit të këtyre punëtorëve prej një institucioni shtetënor në institucion privat. Po, sepse kjo ishte pak e paqartë, Dorën Zemër, se kujt i drejtohen ata për drejtat e tyre, qoftë me kontratë, qoftë me... Kryesisht tash, çështja e rritjes të pagave, edhe për kontratë, edhe në farë forme për trajtimin e ligjit punës, përderisa ne jemi për këta po tërheqim vretin. Këta punëtorë
edhe nëse vazhdon edhe për një kohë të caktuar trajtimi kësaj forme, i kemi thonë institucioneve shtetërore, mos gabo të nënshkruajsh kontratë për një punëtor i cili do të jetë paga nër 350 euro. Për këta po të rreqim rritin sepse një pjesë bukur e madhe e kontrata. Kush e sanksionon këtë? Fuqia punëtore. Po ligji nuk e sanksionon aktualisht. Ligji e sanksionon edhe sot me këtë pagë që i kemi. Nëse ligji i punës dhe marrëveshja kolektive në farforme në formë të rregullt ekzekutohet, andaj paga e punëtorit mbrin këtu. Për pagën e punëtorit, që sot tash një pjesë po themi pjesë mesatare është 250 euro, nëse këtij punëtori i pagu sazhi punës, nëse këtij punëtori në pushimin vjetor, në pushimin mjekësor, të gjitha këto beneficione që i ka të sankcionuara me ligj, nëse këto i ipen, faktisht paga e këtij punëtori mbrin në 350 euro. Andaj ne për këtë po domi të themi që ne nuk mund të tolerojmë kompanitë të cilat institucionet paguajnë për stazhin e punës dhe stazhin e punës e përfitojnë pronarët e kompanive. Mirë, po atëherë duhet të jetë dikush tjetër këtu që duhet veprojë. Inspektorati i punës që të mos lejojë që të shkelet drejta punëtorit. Ndoshta po them kështu që do ta them edhe meriton me thonë, po ndoshta pikërisht për atyre që ne presim shtetin më të madhen e kemi bumerangun më të madhen. Unë e kam menduar se për gjitha këto sanksione që pronarët e kompanive për ju bojnë punëtorëve në sektorin privat, ndoshta një kohë shumë të shkurt, vetë ne si sindikat do ta padismi inspektoratin e punës. Inspektorati i punës kur shkon e bën verifikimin në një kompani dhe sheh që punëtori i sektorit privat merr pagë 140 euro, është shumë e vërtetë. Dhe pagë 170 euro dhe 130 euro nuk guxon të jepet punëtorën kushte normale. Inspektori e shkruan thotë. Fakt nuk guxon të ketë pagë më të ulët se paga minimale. Jo. Paga minimale thotë decidivisht. Paga minimale guxon të jepet punëtorit vetëm kur kompania shkon në falimentim ose vendi gjendet ndonjë po them nuk guxon të ketë pagë më të vogël se paga minimale. Se disa po më kupton. Edhe pagën minimale pronari i kompanisë nuk guxon m'ia dhon punëtorit në kur guxon m'ia dhon vetëm kur shkon në falimentim. Na nuk kemi një farforme e kemi pjesë ndërmuese të kompanive fatbarësisht nuk është duke shkuar në falimentim. Por ai po e sanksionon me pagë. Po ju po thoni që ka më të vogël pagë se sa paga minimale. Po marrë ka edhe 130 euro sa të marrin punëtorët. Prandaj unë po them që me ligj nuk guxon të ketë pagë. Pa me ligj nuk guxon edhe prapë po them që ndoshta sindikata nesër do ta bëjnë një padingë ndaj inspektorëve kur i shohin këta parregullsi dhe ata nuk veprojnë. Po kur dihen këto publikisht, pse atëherë nuk ka veprime? Sepse korrupsioni fatbarësisht, po e them fatbarësisht në Kosovë është në nivelin më të lartë dhe kjo bëhet për këtë çështje. Kur zoti i shtëpisë e vjedh vetë shtëpinë, andaj domethënë i dyti dhe i treti e ka rrugën qel dhe vjedh kështu për marak. Por i zoti i shtëpisë nuk vjedh vetë. I zoti i shtëpisë vjedh bashkë me ata meshkujt e vet për rreth, edhe ky është komod. A kemi një konstatim në përgjithësi të sektorit privat gjendjes çfarë është aktualisht për ditë se çfarë veprohet tash tutje? Unë personalisht do të thotë me këtë aktivitet merrem që po flasim sidomos pas lufte dhe gjendjen në sektorin privat në çdo kohë dhe çdo moment dimi çfarë jemi, ku jemi. E fatkeqësisht gjithherë sa japim informacione na do të japim ato negative sepse nuk do të thotë që gjithçka është zë, por mund të themi që bardh mund të jetë 50% nga 100%. Andaj pjesa dërmuese e punëtorëve jetojnë në një gjendje jashtëzakonisht tepër të rëndë. Merreni me mend, na këtu jetojmë dhe po flas direkt punëtorët e sigurimit fizik në Gjilan paguhet 145 euro punëtori i cili ka 60 vjet. Edhe ai punëtori në vend që brenda jave të punoj 40 orë, ai mundohet që punon 80 orë dhe 100 orë. Gjitha këto janë të njohura për institucionet obligative, obliguese që ne kemi për me e bë, dhe këto nuk po bëhen. Po jemi në një situatë ku shumë njerëz janë të papunë, dua ta them edhe këtë anën tjetër dhe e kanë, po them në mënyrë figurative dhe kushtimisht mbas edhe frikën që të lajmërojnë që trajtohen në këtë mënyrë ose nuk paguhen as sa meritojnë sepse mund të sanksionohen me përjashtim nga puna totalisht. Pikërisht u mendu këta që ka punëtorë të mjaftueshëm, kemi pru Kosovën në këtë gjendje dhe punëtorët e sektorit privat. Por punëtorët është shumë normal që nuk kanë ndajtur në atë aspektin duart thatë dhe për 3 vite kemi mbi 200.000 punëtorë që kanë ikur nga vendi jonë
Dhe nëse vazhdon ky trend për një kohë shumë të shkurtë, që edhe ka filluar, jo sigurisht dilni në për Prishtinë dhe për vende tjera, edhe pothuajse gati në çdo lokal, në çdo dyqan e shihni kërkojnë punëtorë ose punëtore. Pse është kjo? A është pa më herët? Jo. Kurse tani çështjet kanë ndryshuar, përderisa një numër bukur i madh i familjarëve kanë ikë jashtë, është shumë normal që ai në rend të parë ka siguruar veten, po në rend të parë ka siguruar dikon që qëndron këtu në Kosovë. Po me që ka siguruar dikon këtu që qëndron në Kosovë. Andaj, çaj që qëndron këtu në Kosovë, nuk do t'i punoj një pronari për 200 euro më, sepse ai zotnia thotë më fal, për 200 euro rrin në shtëpi dhe unë ja bëj disi të paguaj 200 euro, mos shko me bë punë po di hava. Është një fakt tjetër i cili shpesh është vënë në sipërfaqe. Punëtor të kualifikuar, sepse mbase të kualifikuarit mund të gjenden lehtë, mund të gjenden jashtë Kosovë, por edhe këtu, po si jemi me këtë punën e kualifikimit të punëtorëve? Pa këto është defekti më i madh që unë po them që njerëzit meritor, njerëzit e kualifikuar po na i merr perëndimi për ta kualifikuar një punëtor, një kryefamiljar, ndoshta do të më investu me 100.000 euro. Prej momenti kur ai lind, shkollohet, aftësohet dhe përfundimisht kur ne e bëjmë taft për të punuar dhe për të shërbyer vendit tonë, ne nuk po i krijojmë kushte që ai të qëndrojë këtu, po ai duhet të dalë jashtë. Andaj, ne nëse vazhdon ky trend kështu, për një kohë bukur të shkurt, kemi me met pa njerëz të cilët në farë forme dinë të menaxhojnë me një mekanizëm jashtëzakonisht bashkëkohor, për cilën sepse ata njerëz atje kanë ikë dhe ai i cili nuk është marrë me këtë çështje, ai nuk din me manipulu me makina të ndryshme. Kur u miratua ligji për nivelimin e pagave në sektorin publik, ishte një debat shumë i madh që sektori privat tash do ta psojë, do të mbytet për shkak të sektori publik do të ketë rritje relative të pagave, në disa sektor goxha të madhe, në disa tjetër relative. A do të vjet kjo më theksueshme tash kur muajin tjetër sektori publik do të marrë pagat me rritje, ndërkohë sektori privat do të jetë aty? Unë mendoj që ashtë sa ne jemi të organizuam dhe këmbgolës që të luftojmë për kërkesat e punëtorëve, pikërisht edhe këto një farë forme ignoranca e shtetit ndaj punëtorëve të sektorit privat, një farë forme i ka dhënë atij guxim edhe e ka pa një parregullsi, e ka pa një farë forme një trajtim jo adekuat dhe pikërisht janë këto për cilat ne pothuajse për çdo ditë tani jemi në një situatë që si sindikat nuk po guxojmë të marrim një hap kaq shpejt sepse ne tash për tash kemi mbi 100 kompani të cilët kërkojnë që të futen në protestë dhe grevë. Por megjithatë domthonë kapaciteti jon është ai që spakut për javën nuk guxojmë të fusim më shumë se 10 kompani në protesta ose greva, sepse kemi një invazion edhe të kërkesa, një invazion të antarët sindikatës që një farë forme të ndryshojmë këtë gjendje çfarë e kemi. Ka një irritim? Sepse jashtëzakonisht shumë i madh. Unë e them edhe jam shumë modest në ata. Nuk është ajo që ne jemi një sindikat tepër aktive. Këta po e ban edhe trusnia e pagave të sektorit publik, sepse një punëtor i sektorit privat është shumë e vërtet që ai punon me një rrezikshmëri ndoshta 100% ma shumë se sa punëtorët e sektorit publik, një orar që ka të stërgjatur dhe punon një punë për cilën thotë unë po punoj edhe një administrator po përfiton. Po pajtohemi që edhe pse kërkun në botë nuk e kemi që paga e punëtorëve të sektorit privat është më e vogël se sa aty në publik. Por megjithatë të jetë një diferencë, një pagë minimale me 170 euro dhe një pagë, po themi gati mesatare në sektorin publik që tash, sigurisht me rritjen që do t'jetë, e që ne i gëzojmë kësaj rritje, 650 euro është me të vërtet një diskriminim që jam tepër i bindur, cili do shtet që t'i thuash jashtë Kosovës që ne kemi një disproporcion kaq të madh të pagave 1:6, kjo është një çmenduri, por këtë e kanë pru njerëzit të cilët e farë nuk ju ka interesuar që si të ndalim rinin, si të kemi një forcë, një fuqi të mirë të punëtore, si të paguajmë me një pagë, po themi mesatare, po për këtë kanë qenë edhe pikërisht kjo fuqi punëtore që është diskriminu, sot kemi milionerë dhe miliardera që... Është një farë lloj paradoksi këtu, sepse çdo herë pushtetarët thonë që sektori privat është ai që e bën hapin e madh të ndërmarrësisë dhe të zhvillimit ekonomik, ndërkohë kur kjo i bëhet sektorit privat, çfarë mund thuhet? Kjo ka bo hap të madh në zhvillimin edhe në përfitimin e disa individit caktuar, por jo për ekonominë e Kosovës, absolutisht. Kjo në farforeve vetë ikja e investitorëve të jashtëm të nxam
investitorët jashtëm kanë ardhur shumë për të investuar këtu sepse kanë pa fuqinë punëtore që e kanë jashtëzakonisht. Kërkun në rajon nuk e ki fuqinë punëtore më të lirë se sa në Kosovë. Por në momentin kur ata kanë filluar që të bëjnë administrimin ose regjistrimin një kompanie, kanë pasur që njerëzit për anash kanë kërkuar mitën e vet, edhe ata kanë ikë dhe faktikisht domethënë kanë përfituar në mënyrë individuale, për ne jemi dëshmitar të asaj që edhe ju keni dëgjuar që njerëz ministra e kryeministra nëse ka desh të marrë me investu në Kosovë, në rend pari ka thonë 103 milion euro, pastaj mund bisedojmë për investime të tilla. Kanë qarkulluar të tilla fjalë, por që megjithatë edhe janë argumentuar. Po dihen me emrin, me mbiemrin njerëzit të cilët kanë thonë, ti sufazemi këtij investitori ke kërkuar 3 milion euro, po dihet me emrin. Andaj unë mendoj pse, nëse ky ka gënjur që i ka kërkuar 3 milion euro një ministër të nxom, ose duhet me shku në burg ministri, ose duhet me shku ky që e ka propaganduar çështje. Dhe asnjëri as tjetër nuk e dikush duhet ja përgjegjësi për këtë. Dikush do duhet të përgjegjësi. Shqo, një farforme kur gjendjen e punëtore kemi pruar në këtë gjendje, fatkeqësisht ndoshta nesër është e kotë. Kur ajkën e shtetit e ke qit jashtë, është e kotë kjo, le t'ja përgjegjësi për çdo gjë. Në cilin sektore kemi gjendjen më të rëndë në tek punëtorët privat? Është përmendur shpesh ndërtimtaria? Kryesisht e kemi gjendjen e rëndë tek punëtorët në ndërtimtari sepse punojnë pak kontrata pune. Rregullshmëria e punës është më e madhja. Paguhen cash në shumicën e rasteve? Paguhen cash shumë normal, nuk ka kontribute dhe në moment ai kur fillon të nxom në mars me punu dhe përfundon dikon në procedurat tina në shtator ose në tetor, domethënë çat pagë që i ka marrë për nyshën nuk ka asnjë kontribut dhe kështu po vazhdon me vitet tona që nesër është masë theksuar kjo në sektorin privat? Sepse s'mund t'i përfshim gjitha këtu, ka që janë edhe serioze. Po ka që janë kompani serioze, po është numri shumë i paktë i tyre, Duan. Aq më e keq është ajo që shteti po e din për ato kompani. Shteti po i sheh, shteti po i afrojmë argumente dhe shteti nuk po mirët me ta. Kjo është më e rënda. Në fakt përpos punëtorëve që janë në ndërtimtari edhe punëtorët teknikë që bojnë mirëmbajtjen e objekteve dhe instalimeve të ndryshme, edhe këta janë një farë rrezikshmëri shumë të madhe ta nxomë edhe këtë objekt ku për ta pastruar këtë objekt përdoren medikamente, përdoren shumë detergjente ndryshme, të cilat asnjëherë nuk është vërtetuar se është i rrezikshëm për shëndetin e punëtorit, në farë edhe për shëndetin tënd. Që ne kemi informacione që këto detergjente që po përdoren këtu janë të ndaluara, por megjithatë nuk kemi hala diçka zyrtare. Përndryshe shëndeti i punëtorit këtij sektori është duke u përkeqësuar. Është edhe shumë e keqe që në moment kur smuhet punëtori i jap një muj ditë pushim, nëse je në rregull mirë, nëse nuk je në rregull do të më shkon në shtëpi dhe përfundoj procesi. Po, dhe ju po premtoni që nga janari vitit të ardhshëm nuk do të lejoni. Ju dhe punëtorët që ju përfaqësoni sektorit privat nuk do të lejoni që dikush të paguhet më pak se 350 euro. Mas pari këtë të themi kështu një farforme këtë trimni nuk është që unë jem trim që po e bëj, po këto po e bëjnë punëtorët mbrapa dhe ata po më bëjnë presion mu. Unë them një farforme i falenderoj me kryetarët të shoqatave të cilët ndoshta nuk e kanë ndërprej punën qysh nga java e ardhshme. Po flas ku kemi organizim sindikal. Edhe gjitha kushtet, gjithë parametrat pa ne kemi kërkuar pagën e për shembull direkt ta marrim. Pagën e punëtorëve në rektoratën e Universitetit të Prishtinës që spaku të jetë pagë 350 euro. Dhe rektorati thotë po kërkojmë falje, por nuk kemi buxhet. Po mas dytit kur shkojmë na prapë bëjmë protestën tjetër, dal dhe blen xhipa me ka 70.000 euro. Domthonë buxhet për të kriju komoditet njerëzve, administratës së rektorit paska. A nuk paska për të krijuar një farforme, një asistencë, po thëmë sociale, ose një komoditet, një punëtori që të ngritet paga prej 250 euro të shkanë 300 euro. Kjo është diçka që thonë rrushit të po rrushin në pishet, edhe këtu po themi që keqpërdorimet që janë duke bën një institucion, duke pa një institucion tjetër, mendon se kjo është bën një duktori normale dhe duhet të vazhdojmë tutje. Po, dhe në sa prej këtyre fushave të sektorit privat keni shtrije sindikale, sepse po e konstatojmë që ndërtimtaria është një prej sektorëve më shumë të probleme në këtë drejtim, a keni arritur aty që të krijoni sindikata?
në një të dhënë që vitin e kaluar që i kemi bërë gjitha sindikatat e rajonit, ka dalë që sindikata e sektorit privat në Kosovë është sindikata më e organizuar, edhe pse pajtohemi ato që nuk kemi në nivelin duhur as për sa afërmi, por megjithatë këtë duhet ta them, në nivel rajonal jemi sindikata më e organizuar. Ne kemi organizime të hapura sindikale. Flasim gjithërsi mbas ligjit. Kemi raste kur vetë pronari kompanisë në ndihmon në organizimin e sindikatës. Kemi raste kur ne jemi të obliguar në mënyrë sekrete të hyjmë dhe ndoshta më shumë se gjysmën e punëtorëve t'ja glabrojmë, po them, duke i shti që të nënshkruajnë deklaratat që janë antarë sindikatës. Andaj kemi pozicionet ndryshme, derisa dikon veprojmë haptazi, dikon duhet vepruar në mënyrë, po them kështu, individuale, sekrete. Nëse një punëtor, një X kompani ka një deklaratë dhe ai tregon për kushtet jo të mira të tinaj, ai e çon një telefonat, thret në sindikat dhe ne si sindikat jemi të obliguar që procedurën ta shtyjmë deri në skajt që të realizohet e drejta këtij punëtorit, edhe fatbarësisht po themi ne jemi nuk kemi një staf shumë i madh, por megjithatë çdo punëtor që është antar i sindikatës son nuk ekziston në Kosovë punëtor që ka një breng dhe që ka thirrë në sindikat dhe që s'pak nuk i kemi dalë në balë me gjithë fuqinë dhe kapacitetet tona që i kemi. A ka pas raste kur janë penalizuar njerëzit që janë bërë pjesë e sindikatës nga kompani të ndryshme për shkak se i kanë dhënë informacione sindikatës që ata nuk kanë dashur që të bënë ato publike? Ka qenë më herët kemi pasur kur në farforme ne në kemi pasur pronar kompania se flasim direkt me emrin në Viva Fresh. Ka qenë një lloj menaxheri, ka qenë antar i sindikatës dhe i kemi kërkuar që të bisedojmë me pronarin e kompanisë për rritjen e pagave. Dhe në moment kur pronari i kompanisë ose bashkëpunëtorët e tij e kanë pa tartësisht me rritjen e pagave. Brenda një muaj ditë i ka lëshuar vendimin e ka larguar nga puna. Çka është bë? Ka ardhur tek ne dhe ne përpos anës zyrtare kemi intervenuar edhe tek ministri i punës, se kemi njoftuar. Ministër, ky punëtor i kësaj kompanie ka kërkuar rritjen e pagave për punëtorët e kësaj kompanie, ju lutemi ta mbështetni sepse kompania është duke larguar nga puna. Ndoshta me bekimin e kryeinspektorit, ish kryeinspektorit, nuk kam një bindje shumë lot. Domthonë, pronari i kompanisë ka pas atë guxim, edhe pse ministri ka qenë në djuni, por ministri, unë besoj që ministri kur i kemi thirrë që ai të intervenon edhe ka bënë intervenimin pozitiv. Pronari i kompanisë në lidhshmëri me kryeinspektorin e kanë larguar dhe sot jemi në procedurë gjyqësore duke u nikur për këtë rast. Jemi në minutën e fundit dhe dua ta di nëse mund ta bëjmë një farë lloj krahasimi. Sa njerëz, po them në mënyrë figurative, mund vinë pas jush për një protestë, në qovë se e vlerësojmë shumë të rëndësishme dhe duhet jenë numër më i madh, sepse Bashkimi i Sindikatave të Pavarur as për 1 maj, kur është dita ndërkombëtare e punëtorit, nuk pa arrin që të bëjë më shumë se 300 veta, po themi kështu. Ne mendojmë që pas kësaj sindikate, edhe pse nuk kemi guxuar ta marrim në një farë forme atë orientim, sepse për ta marrë atë, kuptojnë diçka, punëtorët e sektorit privat janë njerëz të untë. Ata mund dalin nga binarët shumë shpejt. Thatë për 1 maj. 1 maj i këtij viti, në fakt, ne si sindikatë e sektorit privat nuk kemi bashkangjit BSPK-s, sepse i kemi thonë BSPK-s, ju lusmi, ose bëjeni ju si BSPK, që unë jam pjesë e BSPK-s, ose duhet ta bëj unë si sindikatë e sektorit privat, sepse në vitet e kaluara kemi dalë si sindikatë e sektorit privat, kemi pas vetëm në regionin e Prishtinës ose vetëm në komunën e Prishtinës kemi pas një numër shumë më të madh se sa BSPK kur ka thirr protestën e 1 majit. Dhe i kemi thonë, ta shohimi se sa po del vetëm sindikata e sektorit privat e sa po del BSPK. Në fakt BSPK ka dalë me një numër shumë të vogël se na si sindikat. Por megjithatë është e mira e kësaj që ne për çdo ditë po rritmi. Ne sot marrim informacione dhe në farforme nga Gjilani dhe nga Gjakova që ditën e martë dhe të mërkurë që do të protestojmë javën ardhshme, do t'i bashkangjiten edhe ata në vendet e tyre të punës e që kërkesat do t'janë të njëjta. Mirë, shpresojmë, urojmë që të ketë përmirësim të kushteve të punës, të pagave dhe gjitha atyre gjërave që nevojiten për një vend pune, për një punëtor në gjithë sektorët, qoftë privat, qoftë publik, se do të ishte mirë për secilin përmirëqenjen e secilit vetë kam punuar afro 12 vjet në sektorin privat, e di se si janë gjërat, që të mirë, faleminderit shumë zotëzë. Faleminderit për jushën, besoj që kjo gjendje do të rregullohet, jo ashtu sa dëshirojmë ne, por nuk do të rregullohet pse
mekanizmat e shtetit po e imponojnë për më rregullu, po fuqia punëtore po e bjen gjendjen që pa dashur nuk ka çfarë për rregullu. Faleminderit edhe një herë, sukses. Faleminderit. Miq të nderuar, kjo ishte biseda në pjesën e parë të magazinit së pasdites. Biseduam me zotin Isuf Azemi, kryetari i sindikatës së sektorit privat, që foli për kushtet e vështira që kanë një pjesë e madhe e sektorit të privat të punëtorëve që kanë kushte jo të lavdishme të punës së tyre. Do të ketë pak marketing e promo, pas pak me ju do të jetë kolegja ime Alinda Sejda. Do të ketë një temë shumë të lezetshme për të diskutuar, për nostalgjinë, për klasikën. Mysafiri ka shumë interesant. Forca Kosova 20:45, Çekia Kosova, emision special sigurisht për orës 20. Qëndrojmë ne.